Pra, kështu, shumica me shumicë e pranuan Hazreti Ebu Bekrin për halife. Dhe Ebu Bekri, radiallahu anhu, vazhdoj punën e ti. Në pikat të shkurta, të përmendim disa pun më kresore që gjatë halifatit të ti, cili ka vazhdu 2 vjet, e 3 muaj, e 3 dit. 2 vjet, e 3 muaj, e 3 dit. I ka vazhdu mandati, nga se ka vdekur, kupto ka ndru jetë pastaj. Qa ka bon? Qfar ka ndërmar Ebu Bekri? Në një më kryesore, më njerë, sa e merë në mandatin, bëndën përgatitjen e ushtris, apo e ushtris të themi më merë, brigadës të Usames. Ai që ka qenë i rregullt në mësimet e kaluara, e din se kina fol për Usamen, dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam para ndrimit të jetës e kishtë caktuar Usamen si komandant i ushtris islame të shkoj dhe t'i lufton Bizantët apo Romakët. Usamja ishte 18 vjeçar, midis 18 deri 20, ma shumë. Transmetimet japën. Këto të dhëna. Pra, Usamja nisi normal, por munafikët fillun të flasin. Thonin, si mundet Usama të jetë kryetar apo udhëheqës, komandant i ushtrisë, duke patur sahab më të pashëm dhe më meritor se Usamja. Këto munafika kishin folë bile edhe për babën e Usamës. A e dini ku është problemi? Problemi është se baba e Usamës ka qenë çka? Rob. Islami nuk e ka parasysh atë se kush ka qenë, apo çfarë përkatësi i takon dikush. Nëse është meritor, edhe rob me qenë, ajo është që do ta që do t'a udhëheq ushtrin, apo që do t'i udhëheq të gjithë muslimat. Si thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe një rob i Etiopian, i cili e ka hundën e shtypur, sa arabët e kanë qujtë edhi, me ketë janë ndalu ato, Etiopianet, si kur arabët më herët i ka përbuhus ato. Edhe në atë mërë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe që ato që mendoni ju, apo që i kanë konsideru se nuk janë meritor, a dhe se se meriton një gjot të til, është i denj për një gjot të til, në islam nuk ka të analizohet se cilës familje i takon, cili kombi takon, cilës racë i takon, jo. Pra këtë probleme kishin ato. Edhe baba i Usamës, kër ishtë se këtë u maherën, kishin folë. Edhe për Usamën, pse? Se baba i ti ka qenë rëmë. Sklav. E sklavi nuk bëjka, si pas mendimit të tyre, ti udhëheq muslimant. Shifni islamit që ka ba. Robin e ka ngrejt më naltë. Faktikisht atë në atë deregje dhe ka botë të barabart në atë shkallë, ka botë të barabart me të tjerët. As pak më i pavlefshëm, po një lojë barabart me të tjerët. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam normal tash mos i kthehen asaj bisedës më herët, u ka fol atyre njerëzve, atyre që janë shumica prej munafikave kanë qenë, dhe u ka dhonë përgjigje,
Por, a që du të them është se Ebu Bekri e shpëtoi dhe e riorganizoi faktikisht ushtrin e Usamës, e cila kish dal qysh në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam jashtë Medinës, por i kish shku lajmi se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, Usamës i kish shku lajmi se pejgamberi alaihi wasallam është shumë i smur, edhe ai ishte ndal me një vend. Dhe ka prit që ta shohë se çka do të ndodhte me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra, kur vin Ebu Bekri më njëherë e riorganizon dhe shqyqon i shka ban Ebu Bekri. Ebu Bekri aq që ka qenë i flakt për gjihat. Ai edhe vet ka dal jashtë Medinës që ta përcjell Usamën bashkë me ushtrinë e tij për në xhihat. Mund ta paramendoni tash, ushtria është përgatit, Usami i hipur në kanë, Ebu Bekri në kanë. Kush e Ebu Bekri? Halifja i hitë muslimanve. A Usami 18 veçar, kisa? 60 e kusur vjetë. Edha, me post, çka? Halife. Kalifi kitë muslimanve. Normal ju e dini, se në Arabi, si do mos në atë ko, do më thënë, duhet ecish në përzal, në përpluhën. Usamja, prej në atë kure shef e Ebu Bekrin, poshtë, dhe Ebu Bekri vetëm e këshilon, je porosi, thot, a bën, thot, unë e të zdripi, e ty të hipish, se turp më vjen, nuk më vjen mëjë, nuk më vjen mëjë. A i thot, jo. Ja thot fjallën e njohur, la në zelte, wa la rakiptu. Thot, ti nuk lejoj që të zbresësh, nuk lejoj, zbresësh, e as unë nuk hipi. Ka një transmitim, thot, një transmitim, tim. A nuk jam pre atyre që ta meritoj dhe ta fitoj se vapin të ka Allahu Xhëleshanu e të përlihen këmbët e mija me pluhurin e ushtrisë e cila niset për në gjihat? Ebu Bekri. A dhe nuk e letë zbrese, dhe ja jep porosit e fundit. Faktisht, jo të fundit, po të fundit për më unis. Porosit e nisjes për në luft. Porosit që kartat, konventat botore, që ta shina për shembën në shekullin 21, ende nuk kanë mundur ti për mbushin. Ndërsa muslimant i kanë përmbush para 1400 e kusur viteve. E, para me ndoni, para mesjetës, i kanë përmbush muslimant. Pra, cilat janë ato? Pastaj, Ebu Bekri i thotë kështu, porosia në një, thotë mos trahtoni. Porosia të tjetër, mos masakroni. Ha? Lufta u bon Kosovë, u bon Bosnje, sa masakra. Ha? A dhe atë në syj të atyre që kishin ardhë gjoja se t'i mbrojnë. Kjo është e pamohushme, sa ashtu ka qenë. Në syrin e atyre duke i pa ato, po ndosht edhe duke i vamuncu ato, që t'i bëjnë ato masakra, në disa vende.
sidomos në Bosnjë. Sidomos në Bosnjë. Pra, shekulli 21, masakra sa dush. Mos flasëm për masakrat e Izraelit, që a bën muslimanve. Mos flasëm. Për ato ma mos flasëm. Që nuk ka dit që mund të kaloje pa masakër. Pas të thot, mos vritni, mos mbytni fëmi. Sa fëmi i kanë mbyt? Jo vetëm që i kanë mbyt, edhe masakër i kanë bo. Hini në internet, të gjithi i dini. A. Mos mbytni grua. Normale, cila nuk ka armë në dorë dhe nuk shihet se ajo kontribon ka pala e kundështarve, edhe pse është prej tyre. A on grua, nuk merë pjesë, rinë shpinë e saj, mos e prekni. Këto, dhe më thënë, janë regullat të cilat jenë praktiku kështu 100%, a ende në shekullin 21 nuk përputhen, apo nuk zbatohen. Thotë mos mbytni as plak, ndo një plak, e shifri sa unë plak, mos e prekni. Mos digjni pëmët, bile, dhe degat e pemve mos i theheni, a? Konventat botrore. Thot edhe degat e pemve mos i theheni. Para 1400 e kusur viteve. Jo fjalë, vepër. Pastaj thot, mos preni ndonjë dele, mos therni ndonjë dele të ndonjë bariu gjatë rrugës, se si zakonisht ushtria, i therën. Mos. Pas e thot, kur do të kaloni pran disa manastire, disa persona të cilët janë izolu, në faltorët e tyre, mos i prekni ato. Në më thonë, klerikët e tyne. Mos i prekni. Tregohet, se e ka dhonë edhe një porosi i tjetër, që me të vërtet shumë interesantë, strategjie madhe. Aqë se, shifni se i drejtë, por shumë i syqel edhe ndaj sigurisë e muslimanve, thot dhe, kur ti pranoni ambasadorët e armikut, kur ti pranoni të ju, atër thot, ju mos siluni mirë me ato, siluni mirë me ato, edhe pse është gjenje lufte. Siluni mirë me ato dhe mos u amundsoni që, shiqoni sa i menqur, mos u amundsoni që ata të rinë shumë të kju, që mos shohën gjenjën e muslimanve, se bën vaki, kanë ardhë edhe pratë qëllim, të shohën pulsin e muslimanve të amate. Shefri kush ka qene Ebu Bekri, radiallahu anhu. Pra, pastaj, shqyqoni, qka i thot Ebu Bekri, Usames. Usame, kam një kërkes, para me ndoni, kjo është halife, ajo është komandant, por pse ka caktu Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem
shumë i ka pas respekt. Edhe ka desh ta qojnë vend të zbatohet urdhri Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo ka qenë mesazhi kryesor. Thot Usame, a ka mundësi që Omerin të ma lësh këtu se du ta kem si këshilltar? Pra dhe Omeri është nisë matu shtri. Është nisë për në luft. A ka mundësi të ma lëshojsh? Usame i thot, me njëherë, si urna. Edhe normal, Hazreti Omeri ishte si këshilltar i Ebu Bekri. Pra në Islam nuk ka despotizëm. Nuk ka despotizëm. Halifja, çdo gjë që e bën i konsulton një. Bën i thonë me shura. Shura ka. Më thonë konsultim. Ka këshilltarët e vetë me të cilët bisedon për çdo çështje, edhe pastaj vendoset. Thot Usamja u nis, dhe Usamja me ushtrinë e tij kalonte pranë atyre fiseve që ishin bë renegat apo murteda. Murteda e kishin lënë fenë, nuk donin ta zbatojnë dhënjen e zekatit, se zekati në kohë e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam jepej në shtet, shteti që ke dorëzu. Prandaj të hyra dhe të dalët duhet t'i dije shteti dhe caktohet para, do të thonë, jo zekati. E kalon të pranë tyre dhe ata kure shihnin ushtrinë e Usamës thonin, pasi që ki është nisur dhe vazhdon kjo ushtri e nde, këto jonë të fort, pra ne ta ulim kokën. Pra edhe kjo hikmet ka konë, edhe kjo urti me vazhdimin e ushtrisë e Usamës. Pra Allahu Xhëleshanu, siç dihet, kur mbrini në vendin e saktuar Usamja me ushtrinë e tij, Allahu Xhëleshanu i ndihmoi atij dhe atij u kujtu edhe vdekja apo ramja shehit e babait të tij në atë vend, se më herët kishte qenë babai i tij. Dhe kështu muslimant korën fitore dhe u këthin përsëri në Medine. Pra kjo ishte puna e parë që e ndërmori Ebu Bekri gjatë hilafetit të tij.